Jeni aktor, pastaj keni qenë ushtari i UÇK-s, keni pasur pozita të ndryshme dhe tash prap po merreni aktivisht me aktrim. Sa vlerësohet aktrimi në këtë politizim të skajshëm të shoqërisë së Kosovës, nëpër të cilin jemi duke kaluar për fatkeq? Kom përshtypjen që aktrimi askon nuk vlerësohet mjaftueshëm, domethënë sa ka angazhim me punë, por tenë ndoshta edhe më pak, aq më shumë kur kemi një situatë kaq polarizuese mbrenda gjitha trevave ku jetojnë shqiptarët tash po flas, dhe aktori mbetet, me thonë, paka shumë në hije, ose nuk e ka trajtimin e duhur. Edhe është vështirë që të rriqet vëmendje nga arti, kur kemi një teatrë të madhë që ndodhë në për parlamentet tona, skenën politikë, është shumë vështirë me bo diçka që do të tërështë vëmend bi këtë skenë politike. A me ndëni që e lurë më mirë rolin në parlament deputet se sa ju në për skenë? Ja, parlamenti kalon pa punë gjithë aktorët, artistët i kalon. Po, për humor, apo? Po, për gjithë, për humor, për tragi komedi, kërësishtë. Të dyja t'i ki me një vedhe, tragedinë dhe komedinë. Por, në përgjithsi, aktorë, do më thonë, sidomos viteve të fundit, unë mendoj që ka një avancim të skenës teatrore, në kuptimin që ka më shumë aktivitet, aktori është më i paguar, nëse të them, në këtë edhe më i vlerësuar, edhe është ka një laramani të shfaqjeve, një skena është shumë më e pasur, kështu që ka lëviz diçka dhe pse mos ta them që për këtë punë ka shumë merita dhe ministri aktual, i cili është njës, po më duket që është njës i miri politikave kulturore dhe ka është angazhu dhe ka bërë shumë në këtë aspekt dhe unë mendoj që kjo po reflekton edhe në skenën e teatrit. E zoti Qelaj, pse s'bëm asnjëherë një film për procesin e çlirimit të Kosovës? Për shembull, ju e dini që nëntori i dytë është ikone kinematografisë shqiptare, gjithë e shohim kur vjen nëntori, e shohim këtë film dhe na duket thuat ti se në film për shpallët pavarësia e vërtet e Shqipërisë, ndërkohë që ne në Kosovë ende nuk arritëm ta bëjmë një film që fletë për tërë procesin e çlirimit të Kosovës. Çlirimi nuk është bërë vetëm gjatë luftës, po janë gjenerata të tëra që kanë vdekur për këtë vend. Mendoj që disa faktorë, nuk është vetë një që ka ndiku, po një prej tyre është presioni politik që është bërë vazhdimisht që kjo temë të mos aktualizohet, që mos t'i jepet trajtimin e duhur, edhe për fatkeq nuk ka pas guxim askush që ta trajtoj kështu, domethënë që ta çet të vërtetën në pah, edhe pse një pjesë e politikës nuk e din vlerën që ka dhe forcën që ka një film. Përstarojmë që një film ka shumë forcë, nështë edhe ka ditë edhe me ilikund temelit e një shteti, do më dhe sepse është armë këtë gjaj e fort, dhe të na nuk është vlerësu shumët. E dyta, me që ne e kemi përjetu atë proces paka shumë, kemi qenë artistët për flasë, komuniteti artistik, e kemi përjetu atë proces, e kom përshtypjen që e kemi pas fështirë që të kryojmë një distancë prej asaj që do më dhe të shkupusim vetën, që të bëjmë një skenar të mirë, një trajtim të mirë e cila do të dëshmonë dhe këtë punë. Që ka përdu me thëmë me këto unë përsham si përjetus një drejt për drejt i luftës, momentin që kom marë pjesë në luftime, e kom rendu, se gjithë mund kur kom pa filma me luftë, kom thëmë për e egzageron filmi pak luftimet. Në momentin që kom përjetu luftimet një të reale, kom thonë, filmi nuk për i qitë ka 10% të asaj që pëndët ka në luft. Do me thonë, është fështirë ato që i ki përjetu, qka do që të shkrujnë, që kom pas përpjekje dhe personale, mu ka dukë që për e minimizoj, nuk për di të transmitoj sa duhet atë emocion që i kom përjetu. Shqo që në këto raste duhet dikush që ka distancë, që e një zanati mirë, por edhe nuk futet në emocione, do më dhe personale, edhe e trajton si duhet një temë tjilë. Po, që është e domosdosh më është, sepse neve në shkun tash 25 vite prej përfundimit luftës, edhe akoma kemi debate, kush ishte lufta, qka, do më dhe, si ishte lufta, kush udhëheqi, pse udhëheqi, qka ka ndodhë, vetë jemi dëshmitar të asoj, edhe ngrisim pikpytje, që është, kjo është rezultati, po thëmi, gjitha këtune ndikimeve tjashtë me për ta sulmu
luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe kemi ardhur në një kohë kur në një tavolinë dikush s'ka bëu kur gjë që kjo tjetri ka thonë ka bëu kës, tjetri ka thonë e glorifikon në çkën, pra dëshmitar jemi dhe flasim kemi tri rrëfime të ndryshme. E kjo është e keqja. E ne aq më pak botës tash për njerë për shenit që ka ndru situata, na po mendojmë që gjithë bota e din qka ka përjetu Kosova, shumë se dina s'ku i bjen Kosova. Edhe po shihet që sa është domosdoshme që ta themi rrëfimin ton. Edhe asnjë nuk jenë banale temat që i kemi përjetu, sepse ka qenë një temë që nuk ka të bëjtë që vetëm shqiptarët kanë qenë viktimizum, po mënyra se si janë trajtu shqiptarët në mes të Evropës, a e duhet shpëndohet ma shumë që të merët shambull që mësë të përsëritet ma në Evropë. Tash na jemi gati po flitet për që do të mund të ketë luftime të reja përsëri ose tensione në Ballkan ose e kemi në Ukrainë, do më kjo do të ishte në shërbim të saj.